besoj. Jam një person shumë që përgojoj. Po. Qa do të bëje kjo tani? Unë nuk e shoh në rrugë të Shiko, ajrit. zoj, ato njëherë do të me këshirë katë ka arë këj përgojimi. Për shembull, nona, kur i shkon fëmija i vogël, i shkon te gruaja e aqes, për shembull. Edhe nona ndoshta s'o shtofon me kunotën, edhe i thot fëmijës, "A, çka po bëj kja ajo? Mos po asi me fëmijët, mos po përlat në haxhën." Ai fëmija nuk din çka mi thon nonës, po për më ia bë çefin se ajo për detyron ai fillon me imagjinu. Po mamja ka mësu bukt, ka bë ato këto. Nona e ka mësu këto punën. Prandaj me përgoju njerëzit. Nona e ka mësu. Por më mundet edhe mandej prej mos karakterit vetë, ka kriju karakter, ka ditë që është gjëna, mundet me përgoju. Por, nëse për shembul, hajde po për e përmendim që kjo dhe harë një kici. Për ndikush, qa shumë që e doj këtë e të mosër për përgojon. Jo, nuk është përgojim. Nëse dishka vëqë, është paracitë në shoqëni, edhe na pe komentojmë ato, kjo nuk është përgojim. Se ti do të e ke bo vetëm dikush me të përgoju. Mirë po, kur është veç diçka e hapë, nuk është përgojim. Nëse mu ka bo një pa drejt, edhe unë e thashë që tu po thamë, shikoni, filan të steki ma ka bo që të pa drejtën, Valentina që të pa drejtën ma ka bo. Nuk është kjo përgojim. Sepse, unë po e thonë para gjithve, pa marë para sy që sështë personi i tretë këtu, ke të regoj një të pa drejtë që mu ka bo. Kjo nuk është përgojim. Kjo është, a i të parë nërë thotë, mos folni për njerëzit, kjarë qia, përveç kur a i mundët me folë, përveç a i njeri që ju ka bo e pa drejtë. Edhe, kjo nuk numrohet përgojim. Por që se ti për pak për shumë këtë njerëzit i përgojon, shtëm prej gojës, ma dhe bërë shpishma, atër du të më mundu, që se gjatë ditës i përgojoj 5 veta, kime shkru të kumë, sot e kumë përgoju, filonën, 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 që të fonë telefon, që TikTok, që Facebook, ti ki më mundu, me thonë, nesër kom i përgoju 4, jo, javën e arshme 4 veta kom i përgoju. Tak, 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 mu marë, psikologikisht mu marë pak me vetën. Javën e arshme, kom në përgoju, për që tha, ama qka është përgojimi, do të me ditë një. Qëse unë e thamë, një të pa drejtë që dikush ma ka bo, nuk është përgojimi. Për shembull, mund ka thonë dikush, deri sa më ka shah, një mësafir jemi këtu, ka shku e ka shah, i ka thonë fjalë shumë të randa. Edhe, une jam tentu këtu me që me shtypë të në kohën, pati që e kom pasë video në në qëzume, kom bërë kap, edhe ja kom qua ati personi, ai personi a di që ka thonë, ta jo, ta ti e kesh, deri sa ka shah. Bile Valentina, ka thonë, jo, nuk u ka kesh. Do më thonë, kjo ka pa, kum pas një dëshmi, Valentina. Kjo nuk është përgojim. Ma dhe une kum darë, Vërtet, arsë nuk e ke. kum demantu. Do më thonë, ti përgojimin duhet me dalu prej kur të bëhet një padrejtësi. Padrejtësin duhet me të regu, sepse nëse atë padrejtësi nuk e të regon, a i shtypë si halaka me full keqë për ty. Në kohën e pejgamberit, çka është sa gjuna është përgojimi? Surja Hujurat, ajeti 12. Thot kështu, më falni. Thot kështu, mos paragjykoni. Shumica e paragjykimeve është mëkat. Mos përfolni, mos përgojoni. A dëshiron dikush të hajë mishin e vdekur të vllaut të vet? Do me thamë. Kone pejgamberit ka shku një babë, i thot ja Resulallah, si vjetë na u ka bo Ramazoni agjërimi borqë, se s'ka arë me njerë vitin e parë, si kur havalja që s'ka arë vitin e 17, edhe agjërimi ka arë kohë pas kohë, mas disa viteve, si jam sigur si kam libra për parë. Edhe thot, kur është kjo vakti i akshamit e i syfyrit për du me ditë? A i thot,
Sot, që këtë kohë është, kur bjerë, kur bëhët terë, që a jeti për thotë kur bëhët terë, jo kur të hinë djeli, kur përëndon djeli, atër falet namazi, po aty shkën të mamë, kur bëhët terë, kur bjerë në brëmja. Edhe mi po të ti këto shko a gjëro dherin qatë ko, po të i nusës tane, gruës edhe dy qikave që ki të shpia, e ti shtim gishtat ngoj edhe të vjedhin të. Se kur të vjedh, të rishet a gjërimi. Nuk mund është me vazhdu. Duhet me pastru gojen, se gojen plot kur vjedhë. Qa kur vjen veç një guksim, e gjunat guksimin, e që të pre gojes kaq. Ama kur të vjedh, me të madhe, prishet a gjërimi. Ajo, kushkot që qika të të bëk, se na me prishta na njemi qënë së fyrë, kemi a gjëru, sen. Se kështu ka thamë dhe kam veri, ka thamë valla prishme. Kur kanë vjedhë, kanë vjedhë gjatë. Se, kanë bërë për fodje. E a jeti për çka ka zbri, a dëshironi të hani mishin e vdekut, të vlau tanë, qarë më kati ma, është me përgoju dikën. Mi po, dalone përgojimi, edhe kur dush me tregu një të vërtet, që po mu që ta ke kesh, ja, nuk kam kesh, se te kam dy dëshmi ta. Nuk e lejo dikush, ne më përgoju, me thonë, hajtë se pëse më thënë po përgoju. Jo, jo, zënjush, nuk kam keshune. Që argumenti? Një Valentina, tjetra ka qenë. Shumë i redim për kone e kam fjallë. Pra, besa du të me dalu, përgojim jetë ato. Po të dy atë falen. Të dy atë falen, nëse jemi besimtare, kërkush nuk jemi perfekt, du të mja falë një në tjetërës. Mja falë, ama une, kërë një personin, ja fali, flas me to, ama nuk maj më distancë me atë personin, sepse nuk kam vetë. Ama ja fali. Një person këto vet,